Hajde ke Rita, hajde, hajde, mos ki frikë, hajde ke Rita. Na merri këtë 5000 lekëshin. Po te ke xhepi, edhe më të se na ngjon mami. Edhe mos i thuj gjë mamit, edhe prishi vetë ke që teta lekët, edhe do teta forti shumë çuni i mirë. Hajde, po s'na ngjoj mami, maj vetë ke që teta, se ti merr mami pastaj. Mirë, faleminderit. Brenda, hajde pak e mami, ma. Hajde ke mami, hajde këtu, hajde. Hajde pak e mami. Erdha. Zemra mamit. Qa ka? Po nxirri mi mam lekët se të humin ti me mami, ti jep mami kur dush ti, nxirri lekët ke qenë mami, ti jep mami kur të duhet ty do të japi mami, mirë? Nxirri lekët tu thash, kaq po ta mos bëj bërtas. Po jo teta tha që mos ti jepi. Po qa tha, e, qa tha, qa tha jo teta, ha, me 5000 lekësh. Pas e gënjy me 5000 lekësh. Ha, ti jep mami kur duhen, tha teta ty. Ku ti s'di as sa lek bëjnë këto një herë, je i vogël akoma, ku man lek ti? As i man mami lekët për ty. Hajde kishe mami. Hajde, shko los tash me kalamajt. Që si pëlqeu kjo video, i bini like edhe follow në TikTok. Ciao.